Atëre, ju lutem, ndëruar deputet, patjetër, ndëruar deputet, ju bëj me dije se bazuar në regulorin e kuvendit, në nenin 49, janë çështje të procedurës kërkesat për një zbatim të regulores, dy ndryshim ose plotësime të rendit ditës, tre ndërprerje të seancës plenare, shtyrje të seancës plenare, ndërprerje të diskutimeve, shtyrje të diskutimeve, marrjen e vendimeve, kryerjen e votimit. Ndaj ju lutem, kini parasysh, kur merrni fjalën në procedurë, respektimin e këtij neni të regulores kuvendit. Po. Sonja kryetare, nuk e kisha menduar kur që Lulzi Brava do të na sillte edhe një herë kohën e diktaturës, kur përjashtohen njerëzit nga partia, përjashtohen nga kuvendi, internohen. Unë tani po pres që të më njoftoj edhe fshatin ku do më internoj. Ndoshta në Grabjan Lushnjës, kur kam qenë nga vitet 60. Nuk është procedurë, ju lutem. Për procedurës. Jo, nuk është procedurë, ju lutem. Referojuni nenit të regulores. Nuk ka komente politike këtu, por ju lutem referojuni nenit të regulores. Po. I referojmë regulores. Nuk më përjashton dot njeri mua nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Pse? Partinë Demokratike unë kam hyrë kur kam tërhequr me zinxhir monumente Leninit. Lulzi Brava ka ardhur ministër, direkte ministër, njëri pas tjetrit. Nga Partia Demokratike nuk më përjashton dot mua ai i cili futi kriminel në selin e Partisë Demokratike dhe goditi me gaz locjellës antarët e Partisë Demokratike dhe i thirri policin për t'i masakruar. Më vjen mirë, ndjehem i lehtësuar që jam larguar edhe disa rreshta më larg shoqërisë tij. Dhe do ndjehem edhe më i lirë për të thënë fjalën që duhet dëgjoj populli shqiptar, që nuk kanë të ardhme me këtë. Me një njerëz që ka humbur 4 palë zgjedhje dhe prap vazhdon e shitet si ardhmja e shqiptarëve. Me një njerëz që vetëm përpiqet mashtroj antarësinë e Partisë Demokratike. Ti thot atë që s'është. Vetëm që të ruaj karrigën e tij dhe privilegjet që ka në përmjet bashkëpunimit me Edi Ramën. Por do t'i vi dita, mos kujtoj se e ka të largët, që qytetarët dhe antarët e Partisë Demokratike do japin atë që meriton ti njeriu. Mbaroj koha për procedurë, vijojmë. Po.